Një historia pak e zakont vjen nga Britania e Madhe, ku është arrestuar një shqiptar në ndyshimin se po transportonte kanabis, por në fakt ai kishte vetëm çaj mali në furgonin e tij. Dhe sa në shkruan se Agim Agaj, 53 vjeç, po udhëtonte me mjetin e tij kur u ndalua për kontroll nga policia britanike. Oficerët e kontrolluan dhe kur pan çajin e malit, e vu në pranga duke pretenduar se kishin gjetur marijuan. Ai tregon se kishte këmbkulur para oficerëve duke u treguar se kishte çaj dhe jo drogë, por ata nuk e kishin besuar. Ishin dy policë, një hapi derën e furgonit dhe pas e kisha një em plastike dhe i tha policit tjetër se un kam kanabis. I thash që nuk është drogë, por çaj mali. Nuk më dëgjuan dhe më arrestuan. Çaji nuk duket as pak si kanabis dhe nuk ka të njëjtën erë. Edhe një fëmijë mund të bëjë dallimin mes çajit dhe kanabisit. Agimi, i cili pi çdo ditë çajin e malit, thot për gazetën britanike The Sun se nuk e dinte pse e ndaluan. Nuk jam arrestuar kur, ishte e frikshme.